Nëpër mediat, kryesisht në Shqipëri, më sa kam parë, flitet dhe shpjegohet, ka dhe njerëz që shpjegojnë për këtë datën, siç është data sot, domethënë që ne po bëjmë regjistrimin, edhe pse po jepet nesër. Data 3/3, pra 3 mars 2026, domethënë, që do ndodhesh hëna e përgjakur, e plot, e kuqe, flak. Ç'lidhe, ç'është kjo domethënë? Kam arrit të shoh disa gjëra, të lexoj disa shkrime, disa reagime që bëjnë lidhje që sot mund të ketë i sulm shumë të fortë, domethënë, përderisa apo lidhen edhe me që këto 2-3 ditë kanë qenë ditë luftësh. Po. Si shpjegon këtë? Çfarë është kjo? 3/3, 33 e përdorin data 33-shin. E kanë dhe ata si numër kështu të veçantë. Plus që sot kemi dhe hënë të plot. Edhe i gjemojnë këtë, kur vjen kjo punë e hënës plot, i kanë qef të kalojnë pastaj ato tyrët, se i lidhin me rituale pastaj. Pjesë e ritualeve që bëjnë janë rituale satanike këto, janë dhe luftrat që ata shkaktojnë. Sepse luftra ka humbje, ka gjakderdhje, edhe kombinohet edhe me ritualet që ata bëjnë. Sepse ka tipat që komandojnë botën janë satanista, po e themi për të disatën herë, besojnë të fuqia ati tjetrit. Me atë bashkëpunojnë, sepse ai jep materie, fuqi, lavdi në këtë botë. Ata ato duan. Para, fam, pushtet, komandojnë gjithë botën, e ai ti ofron këto gjëra. Në shkëmbim shpirtin, se diskutohet. Edhe tani ka mundësi, është një mundësi e madhe që sot të bëjnë një goditje ata. Ndoshta edhe tani që jemi duke folur, ose ndoshta pastaj nga kur të ndahemi. Është një mundësi e madhe që të bëjnë një goditje sot. Të ditë që po flasim. Sot është e martë. 3/3. Edhe plus që siç e kemi theksuar dhe herë tjera, gjithmonë marsi ka qenë muaj i rrezikshëm. Po. E ke thënë këtë, në mars edhe nëntor, e ke thënë vazhdimisht. Këto 2 muajt, nuk e di, kanë i dum fort këto 2 muaj, atëherë duan të shpalosin ato planet e tyre. Po marsi sidomos, është akoma më i rrezikshëm. Edhe ka mundësi që këto muaj, ndoshta jo dhe sot, po sot besoj se do bëjnë diçka, se do e lidhin me këto. E beson këtë Aleksi që mund ndodhë diçka, e pret domethënë të ndodhë diçka e tillë? Po me një mundësi të madhe, po, ka diçka janë duke përgatitur dhe tani që jemi duke folur. Se po me fiksime tani me hap ç'a mund ndodhë, mos kanë ndonjë lajm në gjë. Edhe lidhin se ata lëvizin vazhdimisht kështu me simbolika, me numra, me hëna e plot, lëvizja e yjeve, plus që përveç hënës së plot që kemi sot, kemi dhe rreshtim i një vije të drejt planetesh tani. Kemi dhe këtë sot. Po kjo çfarë thot? Edhe këto gjërat i gjemojnë ata. I shohin, domethënë i lidhin në lëvizjet e planeteve, këto ecin me plan gjeometrik. Me kalkulime matematikore. Prandaj edhe po ta shohësh, edhe simboli i masonëve është një kompas edhe një vizore. Çdo gjë ecin me plan, me një rregull, me një precizitet, me numra, me simbole, me lëvizje planetare, por i përzin gjitha këto gjërat. Sepse bota e tyre është misticizmi, është magjia, ana e errët e gjërave. Edhe veprojnë në mënyrë që vetëm ata e kuptojnë. Edhe grupi tyre. Ata që din t'i lexojnë janë ata që kanë lidhje me këto me anën e këtyreve. Kurse populli thjesht nuk i merr vesh ato gjëra. Populli thjesht merr vesh vetëm sa thot televizori. Po, ose do na gjykojnë, do na thonë që si e kanë mirë këto, me këto gjëra që po themi ne. Do na gjykojnë, do thonë si dëgjojnë, nuk para dëgjojnë këto. Po tani do fillojnë të thonë për këto ç'a flasin këto, ku i gjejnë to pralla, ç'a bote jeton ky. Po tani në lidhje me përpjekjen tonë modeste që bëjmë këtu është thjesht një shtys që i japim mendjeve të njerëzve që shikoni edhe këtë aspekt. Mos merrni vetëm atë që na servirin, edhe i përtypin pa i. Pra ti thua që sot mund ndodhë diçka me këtë lidhje, e ndjekin to ato dhe kanë kështu si janë ato metodet e tyre këto, por nuk i ndjekin shumë këto lëvizjet, kombinimet. Ditët. Se si ditët kalendarike, lëvizjet hënore, kur është plot,